Ja ka shkuar mendjet kërcej mirë sa të dela. Të gjithë vera shkon mendja, po pse nuk del pra dela? Në Tiranë të dy më të shkoj më. Se? Se nuk kërcehet, nuk kërcehet. Katerina është të mërshme, por janë gjithë ata goca dhe çuna të rinj Kinga 2 metrosha që shkojnë aty në klub dhe nuk kërcejnë, nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Ja, me këtë pak a shumë u kuptua atë se çfarë do të diskutojmë sot për argëtimin, për jetën e natës, për diskon e famshme, dikur edhe sot ndryshimi pra që ka psuar ndër vite jeta e natës, që mund ta vëresh edhe brenda 10 vjeçari ndryshimi. Dhe në fakt të njëjtën gjë që po thot Adela, duke folur pak edhe me Albertën, edhe nga Alberta e pash si shqetësim. Jemi sot pra me Albertën, por edhe me Marcel Zadrima, këngëtar, të cilët kanë nisur jetën e natës në Tiranë, po themi që para viteve 2000, që kur janë hapur diskot e para, se ku se si do të na i tregojnë edhe vetë, edhe unë jam shumë kurioze edhe për të dëgjuar pastaj pak më vonë si visheshin, lejet për të dalë, gënjeni, nuk gënjeni, orari, si ka qënë, tani, por... Me të dëgjuar e kemi, se nuk e kam jetuar atë pjesë. Di që kanë qënë me numër, diskot, pra pak shumë pak, 2-3 mund të kenë qenë aty, ja, apo më shumë? 2-3 kanë qenë. Për çfarë etape po flasim? Yeah. Për para të fillim, para të 2000. Për diskot të parë. Okay. Diskot e para kanë qenë para ditë. Por se kam lind para 2000-shit. Faleminderit. Nuk e vën diskutim se dukesh, ë? Po. Rofsh pra. Por, dukem që jam e madhe, më Marcel mos bëj kështu. Dukesh që jam e vogël, më thon se sa. Jo, jo. Po isha e vogël them në vitet 90, pra nuk e kam arritur atë. Eksakt, nuk e ke jetu dhe diskut e para natës. Paktën kur kam qenë në gjimnaz, kanë qenë para ditë. Edhe neve duhet të. E pra orar drekë kam dëgjuar. Para ditën hapesh në orën 10. Ah, më. Dhe neve që të iknim pa leje, linim dhe orën e mësimit edhe iknim në disko në 10 pa 5, prisnim që të hapej disko. Tani nuk bëjnë reklam se ato nuk ekzistojnë më si disko. Pa problem. Mbaj mend për shembull neve kemi qenë Ismail edhe duhet të shkonim tek disko Meteori që ka qenë ke ish ku ka qenë cirku Tiranës, edhe prisnim aty në 10 pa 5, të hapej diskoteka. E kupton, dhe sa hapej, fillonte kënga e parë, e dytë, ke e treta ishim zjarë, domethënë 10 e çerek, ishte energjia në maksimum për të kërcyer. Edhe për herët, ka qenë për shkak të grup moshës apo? Nuk ka pas, ka qenë vetëm një disko, se po e përmendte Marceli, çfarë ka qenë disko San Paolo. San Paolo ishte para. Tek Tirana e Re. Ajo ka qenë e vetmja që ka qenë natën dhe mbaj më pas. Pra nuk e shesh Wilson, tamam ka qenë. Pak më herët ka qenë disko Albania. Po, ka qenë dhe disko Albania, ajo, do më thënë... Ajo ka qenë nga të para, të para. Ajo, më tepër u përdor nga produksionet televizive për të bëjë emisione, po si disko aty vinte njëra magazinet mërshme që... Po ajo ka qenë në DNA-n time se tani mos japim çfarë definicion. Dhe aroma është disko Albania ka qenë e para. Mbi disko Albania ka qenë një mapo dhe me sa duket aty kishin pas magazinat poshtë dhe aty rrishin rrobat e gjëra dhe në vitet 90 i morën i hoqën, prishën dhe mapën sipër. Si ishin si dekor, po ndriçimi. Po për kohën ka qenë shumë mirë. Para njëherë ka pas pasqyra, gjithandaj, që ti kishe mundësi të kërcej për para pasqyrës. Domethënë nëse ti nuk gjeje një partner në për të kërcyer aty për momentin, kishe vetëm para pasqyrës dhe kërceje dhe kënaqesh, domethënë. Po mirë, do të bëjmë prapë këtë domethënë tani me çfarë ka qenë më parë. Adela thotë të merresh me ndërkohë. Kjo është shumë e dhimbshme të kërcej, unë kërcej në shtëpi ashtu, pasqyrë kam. Jo, nuk ka fare, më ka qenë shumë e bukur. Të kërcej vetëm, në fakt më mbahet mend, un jam brez më i vogël se juaj, por mbaj mend që në 9 vjeçare ne bënim këto festat tipike të 7 marsit ose festa në ditë të veçanta, edhe realizoheshin në orare të sërish të paradites. Por mbaj mend që atëherë kërcenin shumë shumë se sa bashkëmoshat arët e mi tani për shembull. Tani nuk dilin kërcenin mbi tavolina të rinj, 9 vjeçare fiks mbi tavolina. Tani ka një lloj kompleksi që unë nuk e kuptoj se nga ju vjen. Është vëmendje e tepruar tek rrjetet sociale. Unë jam një përdoruese aktive rrjeteve sociale vetë dhe e di rëndësinë. Patjetër që ti pa bërë një tag, pa bërë këtë videon që tregon outfitin, nuk shkohet. Por gjithsesi ti jesh non-stop ose këtë verë erdhi një DJ shumë i njohur në Shqipëri, një ndër të cilët se erdhën shumë DJ që luajnë në Ibiza dhe në klube shumë të njohura në Europë, dhe gjithë të rinë nuk kërcejnë, nuk e kuptoj pse nuk kërcejnë të rish aty me gjithë atë muzikë, me gjithë atë atmosferë, me gjithë atë dekor, se është ajo që thua ti ndriçimi çdo gjë në ditët e sotme është shumë më lartë se sa dikur, besoj se ai përket rekuizitave dhe teknologjisë, ti mos kërcesh.
Të vetmet ambiente nga eksperjenca ime këtë ver, ku të rinë kërsejnë, janë ambientet që luajnë muzikë tekno ose muzikë elektronike, sepse pjesa me madhe e tëftuarve janë të huaj, janë turistë të huaj, dhe ata janë dashamirës të kësaj lloj muzike, dhe shijojnë, dhe nuk ju intereson fare, mbaj më në qershor isha në Kala Festival, në Jung, dhe unë diesha si një huaj në Shqipëri. 99% ishin të gjithë të huaj në festival, të veshur, super thjesht, me konversa, disa për shefin e tyre, me flutra, me petale, e çfarë nuk shifi aty, duke si karnavale, të gjithë me nga një birë në dorë dhe duke kërcyer, si kur tishtë nata e fundit e jetës të tyre. Ndërko në klabet në Shqipëri, më ka marrë mali të shkoj dhe të kërcej ta mam, në një vënd nuk di ku të shkoj. Duro dhe fakt. Edhe fakt? Edhe shumë pak. Sa të filloj sezonin. Duro dhe shumë pak. Jo, në fakt, ka shumë të drejtë që nga kërcimin pasqyr, sepse kërcimin pasqyr e kam bo unë më shumë të satisë. Po, pa tjeder. Ne kishim vështirë të gjeshim një partnere, se qunat e kanë një qikë më... Po. Edhe gjithës e si gjeshim pasqyr në vetë dhe e kishim... Po ka qenë një mënyrë shumë mirë për gjujt ajo e pasqyrave. Po pa tjetër. Se shifshe nga gjitha krahët. Ne këpo përcena jo. Dhe faktikisht, ke shumë të drejtë që unë, kur ju futa jetës natës, pasen si profesion, një nga shqetësimet e mëdhaja që vura re, sepse ishte fenomeni që nuk kërcenin. Njerëzit ishin statik, ishin ashtë më tepër fillimi viteve 2000, që, do me thënë, ose mesi viteve 2000, mesi viteve 2000, që ishte Tirana bërnut, fare, muzika, produksioni muzikor ishte, kishte ra aty ku s'kishte më, do me thënë, vishim dhe mbas një 97, që është, që ka një degradim në gjitha... Edhe në këtë... Por unë mëndë që rritë sociale janë ato që e kanë... Për mendimin tim atë që tha Adela, që e kanë penalizu jetën në natës, se të gjithë janë në klab me telefon. Asi nuk ka mundjen të knaqet, të gjithë të regojnë Instagram që po knaqen shumë, por në realitet asi nuk bën qef. Po dhe mendoj që është dhe pa krye qyteti më tepër, sepse vera, unë e shikoj... Marcelia ma po e lidhë me muzikën më shumë. Po edhe muzikë... Se sa me telefonë. Ka të bëjë shumë. Po të tregoj step by step, sepse... Në etapa, po. Shiko që ndovë, unë e gjeta në këtë pikën që jemi dhe sot, praktikisht. Pra, një ngjashmëri... Deri diku asimetrike, por në thelb është e njëjta gjë, që njerëzit rrinin statik. Dhe për të thy këtë aso kohë krijova atë që ishte Magic Four-i që fillon njerëzit, jo vetëm kërcenin, po dilin në skenë dhe këndonin. Do të thënë, nuk e di mbani mend nga e kalumja që Magic Four dilje, kushdo që ishte, merrte mikrofonin, knote ishte... Pasi ka thërë të nuk e keni bërë juve, apo... Po pasi... Jo, s'ka shumë kështu në atë kohë. Këtu jemi në vijë, këtu jemi në vijë, mas vitit 2007. Këtu jemi në fillimet e vijë. Duan karaoke. Por, pasaj, po, fillun karaoke të parë. Por, pasaj, kjo ra. Me hapin e rrëdhe sociale, kjo ra. Filoj, nështë atë turpi, prevaloj mbi qefin. Dhe rrjetet sociale, po sepse njerëzit ishin shumë simplicist dikur, në një klab, nuk ishe nevojt të vishesh, ose të shkojt të shpenzohet i nga 400, nga 500 mil lek në natë. Se ka që argjën nga 400, 500 mil lek në natë, për një klab. Po dhe më shumë. Ka që ka dhe më shumë edhe më pak, po do me thonë, po të them një vlerë, që të marrësh një shishe, po them edhe tjerë. Kishe nevojt të bëjë fota u qitit për një persona, po flasim për një grupë persona. Kështu që nuk ishte asë kështë shpenzim, nuk ishte asë kështë marketim shumë i madhë që i bënë se i cili vedës vetë në përmjet rrjetëve sociale. Po, jam dhe kontraktuar njerëzit, sepse unë e vëre edhe në raport me ngacmimet, sepse klabi mund tjetë një nga vëndet ku mund të ngacmohet mësë shumpi dhe më lirisht në fund të fundit. Dhe nuk ndodhë, ti shequnaj që vinë të ndjeki në toalet kur ti e vetëm për të kërkuar numrin ose një rrjet social dhe nuk gudzon diku që të vi aty në tavolin, sepse vuen nga kjo frika refuzilit. Nuk shërasin më qunat të me qërasur. Ndoshta është metodën vjetër, nuk për i vërre. Po shumë do përshu për këtë kontraktimi dhe ndaj bje dhe akor që kanë qënë më të tjerë. Shumë metodën vjetër, nuk e vërre, nuk kam më qërasje. Me qërasit janë duke i qërasur gollë sa tani qunat, kupton? Po ndryshojnë rolet në shumë aspekte.
edhe më bën shumë përshtypje, ç'është ky turp, ç'është ky kontraktim, frika e refuzimit. Po tani refuzimi për meshkujt është, për të rinjtë është, për të gjithë. Refuzimi është për të dyja palët dhe për femrat. Ndaj po them që dhe kjo gjë s'më pëlqen ose shih me sy e plas me zemër. Pra nuk afrohen më mendoj si dikur. Është një lloj kontraktimi që nuk po e kuptojnë nga. Kryeqyteti e ka pak më shumë këtë, domethënë këto klavet e kryeqytetit. Unë duke qenë që pjesën po, patjetër po. Në jugun e Verës. Pjesën më të madhe të Verës e kaloi në jug për shkak të punës. Shikoj që partit sunset, këto partit që bëhen mbas dite, domethënë, njerëzit janë pak më të lirë, më të çlirët, janë me rrobë banje, nuk është se duhet të jenë patjetër të sa kanë dalë nga deti, me flok lagur, edhe janë më rahat, kënaqen më shumë, gëzojnë më shumë, kërcejnë më shumë. Por dielli zgjat vetëm 3 muaj ku kanë. Dakor, pra, dakor. Por që du të them që ndoshta është ky presioni i kryeqytetit që ti duhet ngjesh bukur dhe që lidhet patjetër me rritjen. Po kush e bën këtë presion në kryeqytet? Se tani të njëjtët njerëz jemi që shkojmë edhe ne. Pra, po, është ajo që tha Adela, pra që ti do dalësh, do bësh një foto dhe do dukesh se aty do të shikojnë dhe do shikosh. Mua kjo më duket mungesë e racionalitetit, pra ta mendosh gjën. Një fenomen që vin të hujët, dhe të hujët nuk kanë nevojë as për një tavolinë. Fare. As për çfarë të mund. As për shisha, as për një shoqëruese. Pra vin 5 meshkuj bash. Po çfarë do? Në Shqipëri kjo nuk funksionon. Sepse këta bëjnë edhe gjë tjetër. Për shembull, vin të hujët, janë të lirshëm, shkojnë tek partnerja tjetrit dhe i flasin apo. Po këtu tek ne kjo gjë nuk konceptohet. Dhe janë të jemi ne që kemi klavet, jemi detyruar ti bëjmë një organizim nëpër tavolina. Organizimi nëpër tavolina automatikisht ty ta pengon kërcimin, sepse ke tavolinën përpara. Po ju fajin pra, ju që organizoni në një farë mënyrë, në një farë mënyrë mbroj veten dhe ty dhe të tjerët, dhe ti jo, dhe ty dhe të tjerët, sepse unë nuk e di as ai që të ngacmon kush është, as ai që ke për krah. Po jo, nuk jam dakord. Sepse jo, shikoj, kjo është një fenomen që ndodh rëndom këtu në Shqipëri, ë, që futen dhe Po ai ngacmon. Nuk e njoh, nuk e din kufin. Ajo tavolina përpara, ajo tavolina përpara ka kriju ajo tavolina përpara ka kriju dhe këtë fenomen, një parë. Gjithmonë ka qenë në fakt se e kujtoj edhe unë nga mënyrën e organizimit. Po jo, në për tavolina ka qenë që dakor, po ka njerëz që vetë të bëjmë mundësinë dhe në jetën e natës të rinë sot. Të rinë sot, qëllimi kryesor e kanë të duken bukur në rrjetet sociale. Nuk i intereson fare të duket bukur këtu kur jemi ne të dyja përballë. Dhe që të kënaqet, ka humbur sensi i kënaqësisë vetjake, i kënaqësisë me atë grupin e vogël që neve kemi. E rëndësishme është ne të tregojmë në Facebook dhe Instagram që ne po kënaqemi, ua sa bukur këtu ku jemi ne. Është fantastike, do të thotë. Nuk vishesh po të shikosh kur dili tjetër për kohën. Nuk e mendoja për kohën. Po të shikosh të gjithë në momentin që janë në një klub, të gjithë kanë telefonin, ua sa bukur jemi këtu, po kënaqemi. Është fantastike, një atmosferë shumë e bukur. Mbaroi video, e postuan videon. Dhe pastaj janë vetëm shikojnë kush ka komentuar ke video. Nuk dëgjojnë as muzikën, nuk dëgjojnë as shokët, miqtë, të dashurën kë kanë afër. Domethënë, ka humb është mendësia ndryshe. Nuk ka lidhje as me organizimin, as me llojin e muzikës, sepse muzika në kohë të ndryshme ka variacione të ndryshme muzike që janë trend për momentin. Sot ka humbur dëshira për të kënaqur. Rëndësi ka të kënaqemi në Instagram, jo të kënaqemi live. Kjo ndodh vetëm me klavet, kjo ndodh kudo, kjo ndodh me restorantet, kjo ndodh me mund të ndodhi me studio televizive. Unë mendoj që dhe mënyra organizimit ndikon. Në çdo klub jashtë ti nuk i ke këto hapësirat me tavolinë dhe me zonë VIP dhe zonë mbi VIP. Në zona shumë ekskluzive. Shumë ekskluzive. Po unë kam qenë këtë verë në Saint-Tropez dhe ti nuk ishe këtë cilësinë VIP mbi VIP dhe lart VIP-it. Pra të gjithë njerëzit shtrohen aty në dysheme duke kërcyer për shefin e tyre dhe mundësisht edhe në koncertet që bëhen në Tiranë, erdhi Martin Garrix para disa muajsh, të huajt dhe ata që vërtet e shijojnë muzikën preferojnë të rinë aty. Shiko, aty në shesh, kurse shqiptarët janë në zonën VIP, sepse aty... Ndash në Saint-Tropez, ndash në Ibiza, ku të duash ti, në vëndet ekskluzive, ke vëndet që janë të ndara, që do thotë,
këtu është njëri që ato tavolinën e paguan më shumë. Po pra, por ne ngatrojmë gjërat. Por nuk është ku kjo ndasi, nuk bëhet për arsye që mund të bëhet edhe në Ibiza. Ktu bëhet për të treguar se ka bëhet për të njëjtat arsye. Un kam lekë dhe un rritë zona VIP, un rri nuk bëhet për të njëjtat gabim. Bëhet për të njëjtat arsye. Ti nuk e asnjë të zona VIP në Shqipëri që kërcen, dhe në Ibiza kam provuar vet. Atëherë dhe në Ibiza dhe në Saint-Tropez pak në dy plazhe në të cilat kam qenë dhe në klavet e këtyre plazheve. Në tavolinën prive, në beach bar, ku të duash ti. Tavolinën prive e paguan ai që ka më shumë para. A do më uknaqë ai, a do më uknaqë ai logjikë shumë normale, por a rritohet ai? Dëgjoj. Se kjo, këtë po thot Adela, ti mund ta kesh paran, mund ta kesh edhe tavolinën në VIP, njëri tjetër, po ke shkuar për të argëtuar, kjo ka rënë apo jo treguar që un ka tavolinën VIP. Kjo nuk ka rëndësi, sepse neve kemi dhe ato që janë ke pjesa kuri, pjesa më e madhe popullsisë, më jo ke pjesa VIP. Po. Ne po themi në klubet që në sall. Edhe ato që janë në sall, nuk lëvizin kene. Është e vërtetë. Kjo është ideja, nuk ka lidhje nëse ti je në zonat VIP. Rrjetet sociale kanë dëmtuar në një farë mënyre autenticitetin ose vërtetësinë e njerëzve, pra e të shijuar. Janë bot gjithë aktorë me pak. Unë e thash parën atë, por edhe këto elemente të tjerë ndikojnë, nuk ja po të marr, nuk të marr një paralelizëm. Nuk ndikojnë sepse njerëzit ndahen në kategori dhe në klasë. Plazhi publik po e krahasoj me diçka tjetër. Plazhi publik i Sarandës ka qenë për shumë vite poshtë, këto vitet e fundit kanë ardhur të huajt, duke hequr gjithë komplekset, kanë zaptuar gjithë plazhin publik të Tarandës dhe tani janë bashkuar shqiptarët. Pra ne duam ju të thuaj që të vit na tërheqi prej veshit, na tregoj që hiqeni turp, ne nuk kemi turp që ta shijoni. Dhe për këtë të parë, ky glorifikimi të huajve nuk më pëlqen dhe ky inferioriteti që kemi ne ndaj të huajve. Dhe për ta shijuar jetën pa komplekse janë shumë para nesh. Atëherë edhe kur dalim. Atëherë, ja po të them, marr këtë rastin e qyteteve të mëdha në Milano, që është një nga qendrat më të mëdha të modës, të qefit, të lokaleve dhe më the të thash. Në të gjitha klubet në Milano, në gjitha rooftopet që janë rreth Duomos në Milano, domethënë, nëse ti shikon rinin milaneze ose rinin italiane, sidomos këto të moshave që janë le të themi 30 e poshtë, e kanë gjithkohës janë në telefon. Çfarë është mosha që është pak më e madhe edhe atje? Turistët, globalizimi turistët, që shkojnë se ka shku në Milano, një ditë do shkoj këta raca Aperol, apo këta raca Gucci, apo këtë gjitha racat që janë rrëth Duomos, atë ditë ka së është turist, dhe atë ditë e ka ndarë mëndin që do knaqët. Është pa diskutushme kjo gjë. Është një njëta gjë që ndodhë me turistin kur vjen këtu. Aja atë ditë e ka ndarë mëndin që do knaqët. Nuk ka lidhje kjo, unë kam jetuar, jashtë dhe ata ashtu janë tërë kohës. Kur kemi kriju Magic Forin, sa po kishin lind rrjetet sociale. Dhe unë jam një nga tre personat e parë që kam pas Facebook në Shqipëri. I di dhe dy tjerët, po s'po ja u them emrat. Okej. Si e zbuluat këtë fenomen atë? Dhe interesante. Gjëja e parë që bona ishte që integrova biznesin që po krijoja brenda rrjetit social. Po atëherë nuk kishte kaq. Nuk kishte njerëz telefon me kamerë. Dhe ne i hidhshim fotot çdo të shtunë dhe djelë në darkë. Pra mbaronte mbrëmja dhe gjithë fotot që kishim shkrep në me. Po, dhe ishte nam i zi, nuk e imaginon do të qa kërkese kishim ne e mesajet që na vinin aman kur do hidhni fotot, kur do hidhni fotot, kur do hidhni, sepse gjithë po prisin. O Marcel, nuk unë qampaj mund nga vetja ima, nuk e bëja se të tregoja që ishat e Magic Fori, po ishte shumë qefë qivja si ishte, se ishte dëshira për të postuar foto. Ta shi është vetëm dëshira për të postuar. Në kupton? Pra, ka rënë kjo pjesa tjetër, sepse gjërat e tjera në gjitha njësoj. Ti e një mirë tani edhe muzikën edhe atë që ofrohet edhe nga artistët shqiptarë, dhe unë fakte kam vënë re, ka këngëtare që din të bëjnë performancë shumë të mirë dhe energjike të neve, live, që mua, onë themi, doli shpirtit shkretës të këndoje, të kërceje, të gjitha, dhe prap njerëzit janë drejtë. Dëmë thënë, në një pjesë të mirë të rasteve janë statik. Dëmë thënë, nuk ka një arsye për mua, telefonin prap nuk ma mbush mëndjen të jetë telefoni arsye, sa ta nuk është rrinë tërkon scroll. Ata thjesht nuk preferojnë të lëvizin. Janë thjesht qenie të gjalla që po frymojnë aty dhe okay, sikur e kanë patur detyrë të dalin sot. Dgjoj, tash po të kundërshtoj, po e kthej kapelen, them unë, po e kthej kapelen. Mund ta ketë qefin me të netme.
Po të gjitha marse. E drejtë, drejtë. Po të gjitha me të netme. Shumë njerëz e kanë çefin me të netme. Për shembull, do të një fenomen tjetër. Shof shumë këto vitet e fundit që bëhen 7 burra bashkë dhe 7 femra bashkë. Dhe këta vinë bashkë dhe këto vinë bashkë. Dhe të gjithë njihen me njëri tjetrin, por nuk rrinë bashkë. Ose rrinë bashkë vetëm një moment sa shkëmbejnë, rrinë me tavolinën afër, por nuk rrinë bashkë. Pse e bëjnë këtë gjë? E kam pyet veten 1 milion herë. Pse është kjo gjë? Dhe akoma s'e kam gjetë zgjidhjen. Po pyet ata se gocat kanë më shumë qejf të argëtohen. E di unë, po ta them publikisht, ta them në publicitet zgjidhjen. Se çfarë di dhe unë? E di vetë po mirë. Ashtu e di dhe unë, po problemi është që ja pra, kemi fenomene të ndryshme. E vërteta është që mirë keq ai mund të rrisë dru. Por si mund t'i bëjmë njerëzit kërcejnë? Kjo është pyetja që po kuptoj unë po mund të bëjmë. Mendoj që do vi me, domethënë kanë periudhat e veta siç themi unë dhe Marceli që në vitet 2000 edhe para vitit 2000 të gjithë kërcenin edhe kënaqeshin edhe argëtoheshin. Do vi dhe kjo periudha që njeriu do kthehet, do mbaroj kjo pjesa e ngurtësimit edhe gjithkohës. Unë jam duke shiu brez në tret ndërkohë. Ti do rish në Instagram edhe Facebook dhe do postosh dhe do lexosh vetëm komentet. Unë them që po rikthehet, prandaj mora si shembull verën, që në verë njerëzit janë më të çlirë, tash dalin nga deti, ai DJ ndërkohë po luan muzikën, kërcen, kënaqet etj. Kështu që mendoj që po kthehet avash avash. Do të them diçka tjetër. Do kohën e vet. Thyrja e madhe ndodhi në pandemi. Po, e vërtet. Pra. Kemi një jetë natë që shkon normalisht në një evolucion siç është rritja e njerëzit, natyral. Që dhe ndodh një vdekje ose një koma momentale që ti futesh në një zhdukesh për 2 vjet. Mas 2 vjetësh njerëzit me të cilët për vendimin tim u eksperimentuan në mënyrë më barbare dolën si të tërbuar nga shtëpitë tyre dhe viti i parë post pandemik ka qenë, nuk di të them unë, i shfrenuam. Mund të shifshe lloje soje, jo duke kërcy, po duke u hedhë përpjedhje, ishte një gëzim i madh. Ndërkohë që shumë pak mrapa, asnjë vit më mrapa, ra. Megjithatë, pandemia ndryshoi, ndikoi edhe me orarin, ndryshoi komplet. E ndryshoi këtë pjesën që thua ti që u shfrenuan, po ndërkohë mbaj mend për shembull që Tirana para pandemisë ishte një qytet që nuk flinte nga e hëna në të hënë. Dhe kërcej. Dhe kërcej. Ndërkohë që mbas pandemisë nga e hëna deri në të premte, Tirana u boshatis. Ajo gjëja që pandemia ndryshoi sjelljen njerëzore e dha ndikimin e vet. Domethënë ne kemi pas një ditë unë me shoqet paktën kemi pas thoshim që e mërkura është një shtunë e vogël. Edhe kemi pas çdo të mërkur, dilnim. Të mërkurat tona pastaj mbas pandemisë nuk kishin më ato të mërkurat një shtunë e vogël sepse nuk ishte më njerëz nëpër Tiranë. Mundësisht brezi im të paktën ka qenë besoj joni, ka qenë e entja të Filan Club, të premten të Filan Club, dhe kanë qenë të njëta çdo javë, të shtunën të Filani. Kanë qenë ato 3-4 klube të Tiranës, i programojnë dhe gjithmonë shkonin te këto vende. Ka qenë shumë dëshirë për të dalë, domethënë edhe të shëndroje deri në 5 të mëngjesit, dhe pastaj djemt kryesisht se ne vajzat nuk e kam praktikuar një gjë të tillë. Do hanin ndonjë gjë pas klubit, po ajo është bajra e kohë. Paçja ka qenë. Paçja ishte zakonisht. Do dilim dar. Do dilim deri në 4 të mëngjesit. Po po, do dilim deri në 4 të mëngjesit, mbasi ishte argëtuar, kishte pirë. Edhe mersh edhe atëherë. Pijet e tmerrshme që qarkullonin atëherë në Tiranë, domethënë se tani edhe pijet janë pak më cilësore. Dhe mbasi kishte pirë X vodka ose X gin ose nuk e di. Shkoje një paçe serioze në orën 4 ose 5 të mëngjesit. Ti të mblish me flie. Do të mblish me 2 orë ose 3 orë dhe ishe në orën 9 në punë. Sikur kishe fjetur 8 orë dhe kishe bërë gjumin e bukurisë. Ka marr mallin Alberta? Më ka marr. E praktikoj ndonjëherë paçën jo më. Ta paçë. Po ai ishte konsistente. Nuk ma tret në stomaku. Me thënë të drejtën unë preferoj tani që gjithë udhëtimet që bëj jashtë Shqipërisë, domethënë përpiqem ti zgjedh fundjavat, edhe kur shkoj për punë, përpiqem të kap një ditë fundjavë, edhe i shfrytëzoj edhe për të dalë dhe për të bërë jetën e natës që më pëlqen më shumë. Për shembull, për mua Ibiza është on top edhe
nuk e mund dot asnjëri. Aty ka një vibe që ti sa zbret në aeroport, sa zbret në aeroport, edhe ajo policia kufirit kur të thotë hola, ka një vibe të mrekullueshëm. Do të thonë ti aty shikon të gjithë njerëzit që aty kanë ardhur, kupton që të gjithë janë për qef. Të gjithë nuk e vrasin mendje, nuk duan të dinë se kush je, ç'a je, a e ke as e ke VIP tavolinën, a e ke as e ke firmato fustanin. Dhe për mua Ibicën nuk e mund asnjë. Që nga klubet më të thjeshta që mund të gjesh afër secilit hotel ku ti mund të jesh dhe ke zgjedhur të jesh, deri në klubet më të njohura, më të mëdha që i njeh gjithë bota, që për mua Ibica është në vend si të parë. Si vetë kishin numër 1. Kishin bërë restriction sepse ose u lodhën, mos na hajdeni shumë dhe nuk e përballojmë dot. Porim shumë gjithër me njëri tjetrin. Shumë. Bëjmë... Për njerëzit që janë këtu afër për shkakun un për vete kur du të bëjet na, unë e kam punë dhe në fund të historisë shumë nga netët nuk kam mundësi të bëj vetë. Po kur bëj vetë, për shkakun unë shkoj në Greqi, në Selanik, me që kam afër pak e shkoj aty në buzë, më knaq atmosfera. Ndron, ndron totalisht në fakt. Ke të drejtë, ti je ke të përhershme dhe është tjetër që të bëj vetë punë. Të bëj vetëm një pushim të vogël publicitar, kthehemi pas pak.